A Azizi 46 vjeç nga Gostivari ka humbur jetën dje pas dite pasi nga kati i pari një objekti në Vrapçisht, në të cilën janë realizuar punime ndërtimore, ka rënë mbi të një plak betoni, e cila e ka lënë të vdekur në vendin e ngjarjes. Menjëherë pas fatkeqësisë është thirrur ndihma e shpejtë e cila ka arritur me shpejtësi në vendin e ngjarjes, por mjeku ka konstatuar vetëm vdekjen e cila me siguri është shkaktuar nga lëndimet e marra gjatë rënjes së plakës së betonit. Ngjarjen tragjike në këtë mënyrë sqarojnë edhe banorët lokal, të cilët parapëlqejnë të mos flasin shumë. Ngjajti një tragedi këtu, tu e prish një shtëpi, të ndërton një shtëpi të ri, ngjajti si ngjajti se divoll, ama një gjal i ri ka humbur jetën. Që këtu e kam prej vendit, qashtu, me radhë. Këtë është dijë që ka me tregu. Kur edhe une pash në tishe këto, kur edhe në kësham dole, thanë se ka vdek, mëna pa, jo, ka në gjallë, e pas kam prej ploqen këto, e në gjalli si mdejva unë, pas ka hitë mare alatet, e në ploqa pas ka ra, e në atë. E gjezi akësham i zeri, orda dujduk bir uka ato umësh. Brëm rrethorëve të darkës në dëgjuam se ka ndodhur një fatkeqësi dhe na thanë se viktima është nga Gostivari. Sakt në cilin vend nga Gostivari se dim. Pastaj këtu erdhi ndihma e shpejt pas tyre dhe policia. Ata bën punën e tyre dhe shkuan, ndërsa për vdekjen e punonjës i dëgjuam sot në mëngjes. Nga sektori për punë të mbrendshme Tetov konfirmojnë se rasti i fatkeqësisë në Vrapçisht, e cila i mori jetën 46 vjeçarit nga Gostivari, është denoncuar edhe tek ata. Nga atje thonë se shkaqet që kanë sjellur deri në fatkeqësi do të bëhen publike pas ekspertizës, e cila vjen ndërsa e kryen prokurori publik, ekipi i krimit teknik dhe një inspektor shtetror i punës. Gjatë ditës së sotme trupi i pajet i A Azizi është dorëzuar familjes për varrim.